Të dalë për zot mendimeve të mia dhe vendit tim. Pastaj, nëse ky mendim im është i duhur apo i gabuar, nuk ka rëndësi, sepse në qoftë se mendimi im është i gabuar, nuk vjen asnjë dëm. Por në qoftë se mendimet e atyre të tjerëve që nuk janë kaq të gjatë sa unë, por kanë pas tyre vende mjaft të mëdha, nuk janë të duhurat, atëherë problemi është i madh. E kupton? Po, e kuptoj shumë mirë. Also to clarify, I'm from po, Italy, so për ta sqaruar, unë jam nga Italia, kështu që presidenti im nuk është saktësisht ai të cilit ju referuat. Dëgjoni, jeni nga Italia. From a big Albania. Jeni nga një Shqipëri e madhe në shumë mënyra. Giorgia Meloni will Giorgia Meloni do të ishte absolutisht dakord. Pra, italianët janë shqiptarë veshur me Versace. Është e vërtet që keni një kryeministre, një grua të shkëlqyer, siç Trumpi do të thoshte, një grua të mrekullueshme dhe jam dakord që nuk është e gjatë, por më besoni që kur merr fjalën është më e gjatë se unë. Just for you to know.